Sunt mirë janë 30 anë, se ndjojmë për rreth, po ja janë dembel, jo janë kështu, nuk janë dembel. Pse kur shkon një iri shqiptar në Gjermani, gjen punë, krijon të ardhurat mira, vjen dhe në Shqipëri ndihmon dhe prindrit, mbarojnë shumica për infermieri, shkojnë dhe në Gjermani e gjen punën me njëherë. Do të thonë, si ka mundësi që në Gjermani bëhen të mirë, në Shqipëri nuk janë të mirë. Kështu që nuk është as pak faj tyre, është faj i mundësive që ata kanë këtu.